ta vinin dhe më shumë, humbjet në sistem krijoheshin në gjykatën e apelit. Sepse siç e dini, dhe kjo është një fakt tashmë, ne nuk mund ta mohojmë dot. Nuk e mohojmë dot sepse kemi 408 numra për gjyqtar pozicione dhe në fakt kemi 220 dhe vjen dhe me dhe vjen dhe ulet numri. Atëre, në situatën kur ne nisëm hartën, situata në apeli ishte ndryshe. Në çdo muaj që kalonte për shkak të vetingut dhe për shkak të prioritetit që kishte vetingu, se në qofse vetingu do kishte një prioritet tjetër, ndoshta nuk do ishim në këtë situatë në apel. Po vetingu e kishte prioritetit që fillonte nga gjykatat më të larta në gjykatat më të ulta. Dhe kjo gjë bëri një zbrazje të apeleve. Dhe ajo që ne këshilli u përball, dhe janë fakte që i kam thënë publikisht përpara dhe kam kërkuar mbështetjen e kuvendit për këtë situata, këshilli u përball me një situatë që këshilli vetëm delegon gjyqtar. Dhe ajo që kemi shkuar sot ne në situata është që delegohen gjyqtarët e Tiranës për të bërë çështjet e 2021-shit në Korçë. Ndërkohë, dhe në fakt edhe zoti avokat e pranoi, ndërkohë që qytetari i Tiranës që e ka çështje të 2017-s vazhdon flen çështja, sepse nuk kemi mundësi, këto janë mundësit. Atëherë, pse është ky propozim? Pikërisht për të minimizuar dhe prandaj kam bërë me dije jo një herë, por disa herë institucioneve dhe kuvendit dhe gjithë institucioneve të tjera që duhet të marrë masa për ta bërë sa më shpejt hartën gjyqësore. Dhe mua më vjen mirë që sot kuvendi arriti në pikën që të bëjë një digjes për këtë gjë, për të kuptuar problematikat që ka Këshilli Lartë Gjyqësor dhe që ka sistemi. Nuk është sot problematikë, kemi bërë rregullore, s'kemi bërë rregullore. Sot problematikë është a bë gjyqin në gjykatë Tiranës se ka 1200 çështje. Sot problematikë është që ai gjyqtari përveç pyetjeve të vetingut që ka stresin e vet, duhet që të shkojë dhe të punojë dhe të mbaj ritmet për çështjet. Duhet të, për popullin, pra për popullin, gjithë janë për popullin. Po, gjithë janë për popullin. A e dini se sa ka mbajtur? A e dini juve se sa? Jo, më vjen keq. Lutem. Koleg, a e dini juve? Koleg, mos ndërprisni fjalët, ju lutem. A e dini juve se sa është ngarkesa? Po, a e dini ju se sa është ngarkesa? Po pra, po ma leni ta përfundoj pra. Po pra, po si do jetë zgjidhja se ju dini të identifikoni problemi, po nuk jepni zgjidhjen. Atëre, ajo që kemi ne ju kemi thirrur. Dhe për diskutuar. Zonja Çupi, mos zonja Çupi, ju lutem, ç'është kjo tani? Tani ju lutem. Ju lutem koleg, zonja Llagame. Vazhdoni diskutimin tuaj, koleg, nëse keni interes ta dëgjoni, ta dëgjojmë të gjithë pak më me qetësi se jeni të tërë flisni në korr. Të është seancë dëgjimore, të dëgjojmë përgjigjet, keni drejt merrni fjalën, bëni pyetje, vetëm me qetësi edhe ju shoh që jeni shumë tani ta lëm tjetrën të flas. Ju lutem, zonja Llagame, vazhdoni. Për ta përfunduar përgjigjen. Vendoshta për ta përfunduar përgjigjen dhe ndoshta edhe për të përfunduar një prezantimin që kisha për hartën. Pasi u bë propozimi duke marrë pikërisht ngarkesën e gjyqtarëve dhe bllokimet që kemi në gjykata, dhe po ta shohim me kujdes ajo që ne propozojmë këtu është që duke pas një gjykatë më të madhe kemi mundësi të vadojmë më shpejt, duke pasur një gjykatë apeli të përqendruar me numrin e çështjeve që ka kjo gjykatë apeli, ato mund të evadojnë më mirë se sa duke qenë, sepse sot ne kemi një gjyqtar apeli në Gjirokastër që evadon jo më shumë se 180 çështje, ndërkohë kemi një gjyqtar apeli në Tiranë që duhet të evadoj 2000 çështje. Atëherë, kush është mënyra në kushte që nuk kemi burimet dhe luksin për të pas burimet njerëzore, është përqendrimi i cili na lejon ne që të gjithë gjyqtarët e apelit, duke ardhur në një gjykatë të vetme, pavarësisht gjithave, të gjykojnë me të njëjtën ritëm dhe me të njëjtën numër. Në këtë lloj mënyre rritet evadimi i çështjeve. Rritet numri i çështjeve që gjykohen. Dhe Këshilli do shkojë edhe më tej, nëse do marrë dakordsinë e Këshillit Ministrave mbi këtë propozim, do marrë masa edhe për mënyrën dhe kemi shpjeguar në relacion se si do të realizohet kjo. Kemi shkuar më tej, kemi bërë edhe kostimin një më një të gjithë situatave tek relacioni jonë. Si është në fazën e parë, nëse harta miratohet më njëherë, si do kaloj te faza e dytë, kush janë kostot dhe janë të parashikuar në buxhetet e Këshillit Lartë Gjyqësor. Kështu që i gjithë projekti i hartës gjyqësore është një projekt i mirë menduar, është një projekt i cili ka kohë që është pjekur dhe që është punuar nga grupi i punës. Ajo që ne kemi shqetësim sot
është që çdo ditë që ne vonojmë projektin, krijon më shumë kaos në sistem. Sepse ne, duke marrë si shembull boll emërimet e gjyqtarëve të rinj që do i bëjmë këtë muaj, kemi problematika se në cila gjykata duhet të plotësojmë. Nëse ne do shkojmë në një gjykatë vogël, e cila nuk e justifikon, ndërkohë kemi gjykatat e mëdha që janë më shumë në nevojë. Pra gjithë kjo ka të bëjë me një shpërndarje të drejtë të burimeve njerëzore, e cila do ndikojë drejt për drejti në shërbim. Kjo quhet eficienca në sistemin gjyqësor. Dhe për këtë është përgjegjës KLGJ-ja. Sikurse e tha dhe avokati nderuar, ne kemi nënshtruar hartën pjesë të konsultimeve. Është e vërtetë që kemi bërë 6 tryeza trumbullakta, kemi bërë edhe një tryezë me shoqërinë civile, kemi bërë edhe një tryezë me biznesin dhe reflektimi që kemi pasur ka qenë lidhur me pjesën e gjykatës së Sarandës, që në fakt për të dhënë sqarim edhe avokatit, nuk ka qenë një reflektim pak të nga ana KLGJ-s, nuk e di nga ana e Ministrisë Drejtësisë, nuk ka qenë një reflektim politik, por ka qenë një reflektim në statistika. Po të shohim statistikat e qytetit të Sarandës, në 3 vitet e para kanë qenë në rritje. Ne bëm edhe një analizë në vitin e 4 dhe prap na rezulton në rritje numri mosmarrveshjeve. Pra ne çojmë shërbim aty ku ka mosmarrveshje. Kjo është thelbi i eficiencës. Nuk mund çojmë shërbim aty ku nuk ka lëndë.